situata, le themi, është paraqitet e qetë dhe për gjatë gjithë ditës është paraqitur e qetë duke pasur parasysh faktin që nuk ka pasur tërmete që t'jenë ndjerë nga banorët. Por megjithatë, frika vazhdon ende për shkak sepse ka pasur dëmtime në disa banesa apo pallate të qytetit, të cilat kanë pasur çarje të thella dhe praktikisht një pjesë e tyre janë pothuajse të pabanueshme. Dhe për këtë arsye, Ministria e Mbrojtjes ka ngritur 2 çadra në stadiumin e këtij qyteti me qëllim strehimin e disa banorëve të cilët nuk janë kthyer në shtëpitë e tyre që prej mbrëmjes së dieshme. Po ashtu qeveria ka njoftuar se të hapura do të jenë për këta persona të cilët kanë frikë të rikthehen në shtëpitë e tyre për shkak të panikut apo për shkak të dëmtimeve të shumta në shtëpi, do të jenë të hapura edhe shtëpitë e pushimit siç është zona e Kavalishencës në Durrës, pra në zonën e Plepave. Po Ilir? Andi, më dëgjon sa është numri i personave që janë strehuar aty? Me sa unë kam komunikuar me autoritetet, ende nuk ka një numër të saktë të personave të cilët janë strehuar këtu, por duhet theksuar se Ministria e Mbrojtjes vendosi 40 shtretër të cilët janë pothuajse të gjithë të zënë, pra janë zënë nga banorët të cilët kanë që prej pasdites kur filluan të vendoseshin çadrat që janë strehuar këtu. Megjithatë duhet theksuar fakti se ende e pamashme është edhe numri nëse do të ketë të tjerë persona që do të vinë të vendosen në këto çadra, duke pasur parasysh faktin që nuk dihet nëse do të ketë tërmete të tjera apo jo. Unë këtu kam në lidhje të drejtë për drejtë edhe një nga banorët të cili është strehuar në çadrat e vendosura nga Ministria e Mbrojtjes. Zotëri, mirëmbrëma. Shtëpia juaj pati dëmtime? Sigurisht që po. Ishte i tërmet shumë i fuqishëm, që e mbaj mend që sot 45 vjetë e këte, së mbaj mend kështu lloj tërmeti, po u mundum që të dalim, shtëpia është krisur përmes tavanit edhe ka në sorte e murit korridorit. Edhe nuk e di, ishte tërmet shumë i fuqishëm. Dëmtimet kryesisht kanë qenë nëpër mure, ka pasur plasaritje midis llampës, midis zonës së kuzhinës, mes i tavanit dhe ke korridori i brendshëm në rrjet e shtëpisë, shumë të plasorita të qara. Ju këtu çfarë ore erdhët? Ne kemi ardhur që brëmtu. Kemi vletur jashtë, nga frika se përbinde sipas stacione televizive nga ana policisë, njëri thotë që ka tërmete, sidomos për fëmijët e vegjël, jo. One ngecim që sonë këtu, kusuron këtu te çadrat e ushtrisë. Sa komendoni se do qëndroni në këto çadra? Besoj që Zoti është i lartë, nuk i diet. Këtu si jeni sistemuar? Ka, le të themi, strehim mjaftueshëm për gjithë duke qenë se u keni ardhur që tash për momentin mirë, edhe shumë mirë, ja, po mirë. Me ushqimin? Ja, absolutisht ja. Do të praktikisht janë vendosur vetëm vetëm me forcat e qytetarëve vetë, forcat tona. Të falenderoj. Falenderoj. Ilir? Hande, le të shohim kronikën që përgatiti gazetarja kolegja jon Vali Qyrfyçi në momentet e para kur ata mbritën aty ku ndodhej tani në stadiumin e Durrësit. Në mesditën e së dielës e efektivet e forcave të armatosura kanë hapur 2 çadra të mëdha me nga 20 shtretër secila në stadiumin e qytetit të Durrësit, aty ku lëkundjet e tërmetit ishin më të mëdha. Ishte një tronditje shumë e fortë dhe ne u befasuam them nga na erdhi, kur e kuptuam që ishte tërmeti. Kur mas disa minutash ishte goditja më e fortë akoma. Aty pastaj siç ishim në shtëpi ne vrapum në përshkallë kush mundte me hik me tërheq njëri tjetrin për dorë. Nga frika e lëkundive të tërmetit, shumë banorë të qytetit të Durrësit kanë fjetur në rrugë. Me në shtëpi isha në gjumë, të flet nona, thash kush po më thon kështu. Do la për jashtë pasaj aty kira në mlet me konflikt. Unë se kum gjashtë pjeka shku me i kramin non. Nuk e di. Ka të pesa? Bërtit njëni, bërtit tjeti. Au, njëni au tjeti, se nuk pa mirë vetë se qa po ndodhte. Me vrap nuk përna hapte edhe dera për jashtë. Se të ne kisha hapë edhe dera do ishën ma ndrysh. Kemi neti gati 5 minuta, mi zina hapë dera. Shumë të merë. Zotri, sa mendoni të qëndroni në çadër? Banorët e qytetit bregdetar ndjehen të friksuar nga lëkundjet e fuqishme të tërmetit. Për këtë arsye, numri i çadrave strehuese do të shtohet. Tërmeti së shtunës
fatmirësisht ka shkaktuar vetëm dëme materiale. Sipas të dhënave janë dëmtuar 188 banesa, 9 pallate, të cilave u janë plasaritur muret dhe 2 shkolla. Shkojmë tani në një lidhje tjetër të drejt për drejt në Ndroq të Tiranës, ku ndodhet Elda Menga në një shtëpi të dëmtuar nga tërmeti. Elda, të përshëndes. Të përshëndes Ilir, jam në familjen e kryefamiljarit Darda, bashkë me mua është edhe bashkëshortja Sadeta, e cila do na tregoj se si e ka përjetuar tërmetin e një ditë më parë. Po. Mirë mbrëma, mirë se keni ardhë. Shumë faleminderit Bilis për mediat për të pa gjendjen se si është në shtëpinë time. Si ndodhi në kohë që ra tërmeti. Gjendja është shumë e vështirë, më thënë të drejten. Shtëpijet kanë dalë të pabanuara. Ju në momentin e tërmetit ishit në banesë, bashkë me familjarët? Po, ne ishim në banesë, në familjet, edhe vjera, edhe të gjithë me fjalë. Djali ishte në punë, edhe ishte me vjerën, burri pa dalë me bon punë kebaçe, edhe kufja filloj, po, mund të tregojnë, pa tjetër. Pjesa më e madhe e dëmtuar e banesës tuaj? Është dëmtuar të gjithë, më thonë të drejtë. Edhe më thonë drejtën, në gjendje shumë e vështirë, më thonë drejtë. Se vjera është 80 vjeçe, s'kishte mundësi që të dilja, po vajza... Kuzhina besoj. Ja, kam tu dhe kuzhinën të dy, moja, se kemi jemi banusë. Mbrëm, ku keni fjetur? Jashtë për zotin kemi jetu mbrëm. E kemi këzirë natën. Që të bëjmë në këtë gjendje se është bërë shtëpia, kërkojmë që në ne i ndihmë të na japi shteti. Ka ardhur ndonjë nga institucionet për të parë gjendjen e banesës tuaj? Po, kanë ardhur të gjithë të më thonë drejtë, si mbajmë mend. Jo, ka qenë pranishëm, që është Po, të pranishëm që në mjes administratori njësisë Ndroq. Po, pavajsus nga bashkia, këshilli bashkiak. Do të shohim edhe dhomën tjetër nëse mundemi. Domethënë Ilir, të paktën në këtë banesë ku ne ndodhemi, janë të dukshme edhe dëmtimet e shkaktuara nga tërmeti i një ditë më parë. Më pak më parë, në rastin që ishte pavajsus dhe deputeti që mbulon zonës. Edhe ai patjetër. Po, patjetër, të shikojmë. Elda, u kanë kërkuar të largohen nga shtëpitë e tyre për të vendosur diku tjetër? Zonja Sadete, do qëndroni në këtë shtëpi? Jo, do rrim jashtë. Jo, nuk kam mundësi të ri. Nuk mu të ri dot. Po ku do rrini? Jo, do ri jashtë. Jashtë do të ri. Keni çadra, ju kanë ofruar institucionet apo në qiell të hapur dhe sonte? Jo, në sonte ai na dha fjalën që do të bi çadrën. Do ta bjeri sonte. Ai nuk e di si u qunte administratori i njësisë administrative Ndroq. Patjetër. Tash i punë sekondër se po të kishit dhënë pak më parë do rastisë do ju më ato. Sa kanë qenë thuj tër shteti sot. Është e pa banueshme. Biles ato të hënë që në gjes ku erdhi Euronewsit gazetarja atë. Keni frikë? Mos rini ha brenda. Unë më thon drejt u futën se mora ca rroba, ca kështu, aty filloi lëvizjen në gjes ora 7. Prap. Kështu që nuk kam zemër që të ri sonte këtu, më mirë ri për jashtë, ri pa hore, ri pa ashtu, më thënë të drejtën. Po me gjithë, ne të shikojmë të shi gjëndin se si është. Po në s'ka... S'mon që të thejmë dhe sa deti mu. Po dhe është të shi të vejtë orë... Po. Shtetin dhime që të shumë. Jemi duke parë gjithmonë pamje të drejt për drejta që na i sjell kolegja Elda Menga, e cila ndodhet pranë në Ndroq të Tiranës në një shtëpi të dëmtuar nga tërmeti i dieshëm. Shohim gjithmonë pamje të drejt për drejta të një shtëpie të shkatruar dhe të pabanueshme tashmë. Janë gjithmonë pamje të drejt për drejta, po... Ilir, ishte kjo edhe pamja? Po, Elda, të falenderoj shumë për këto pamje që na solle, po. Ishte pra Elda Menga nga Ndroqi i Tiranës në një shtëpi të dëmtuar pra nga tërmeti. Disa shtëpi u dëmtuan nga tërmeti dieshëm në një kodër në Porto Romano, një zonë problematike edhe nga rrëshqitjet e dherave 8 vite më parë. Andi Bora ishte më herët aty, le ta ndjekim.
Kjo pasmej është nga shtëpitë e dëmtuara nga tërmeti së shtunës, e cila ndodhet në zonën e Porto Romanos në Durrës. Lëkundjet kanë qarë muret e kësaj shtëpie, duke kthyer atë në pothuajse të pabanueshme. E zonja e shtëpisë tregon frikën që përjetuan gjatë tërmetit dhe dëmet që janë shkaktuar. Shumë keq që kem përjetuar, shumë me frikë. Edhe ka nej shumë tu i shko shtëpia këne dhe u banë gjitha këto kërisa gjithkun këto vene. Të na shtëpiat. Ka pasur probleme gjithandej në këtë zonë? Ka pas probleme shqitje dheut, po tash 8 vjetja. Po tërmeti i ka bën më shumë se shqitja dheut. Këto shtëpi të dëmtuara ndodhen në një zonë kodrinore në Porto Romano në Durrës. Disa vite më parë, në këtë zonë pati rrëshqitje masive të dheut, çka u shkaktoi shtëpive dëme të konsiderueshme, për të vijuar më pas me tërmetin e së shtunës, i cili i vuri në alarm banorët e tyre. Edhe në Tiranë paniku ishte i madh, ashtu si dhe në Durrës, një pallat i qartë te komuna e Parisit bëri që banorët të kalojnë natën jashtë. Juri Ristani bisedoi me banorët e kësaj lagjeje të kryeqytetit. Ndodhemi në fushën afër stadiumit Selman Stërmasi në kryeqytet. Në çadrat e ngritura në këtë zonë kaluan natën 65 qytetarë, ndërkohë që çadrat e ngritura nga emergjenca civile të prefekturës dhe Bashkisë së Tiranës janë duke u zhvendosur dhe qytetarët që kanë nevojë për ndihmë do të drejtohen qendrave sociale. Inshallah Zoti mos dalim mos vima tërmet. Ky pallat i ndarë më dysh në komunën e Parisit u kthye në treguesin e fuqisë shkatërrimtare që patën tërmetet që goditën vendin ton. Armirën bashkë me 2 vajzat e vogla dhe vjerrën e vet i gjejmë duke qëndruar në lulishte. Natën e kaluan tek njerëzit e tyre në anën tjetër të qytetit. Si arritët ta menaxhoni situatën me 2 fëmijë, se një ke fosh, një vajzën e ke gjithashtu të vogël? Unë mora vajzën e vogël, bashorti vajzën e madhe, po normalisht bashorti vajzën e madhe dhe kemi zbritur. Pastaj gjithë pallati kemi ndihmuar, jemi kati 7 normalisht. Edhe banorët janë treguar shumë të gatshëm me njëri tjetrin, shumë qetë, kemi zbritur shkallët pa dëmtuar njëri tjetrin. Mjafton vetëm kur ta kujtosh, unë besoj që pasojat do jenë pastaj, do jetë ai stresi post-traumatik. Vajza më shtrembër shumë, nëse do të kthehem punë, kalamajt, institucionet e edukimit, nuk e di si do vazhdoj situata. Unë them drejtën, frikë është të kthesh. Të merr me një gjë gjumë, të merr i madh, zbitëm për shkallët, pastaj sa ashensori u bllokua. Kush të mori ato momente? Si dole jashtë? Babi. Ngriva, thash ku po më bie tani shtëpia. Goxha zgjati se dhe ne ishim të zonë me fëmijë me kështu edhe u tmerruam me fëmijë të vegjël në kat 10. Nuk di si zbritëm nga shkallët se në ashensor s'bëj fjalë. Duke qenë që kemi edhe qendra sociale për fëmijët e kështu, të shifen edhe ata sikurse të kontrollojnë edhe gjitha shkollat e shtetit apo kopshtet e merrall. Në qarë pallati i komplet, që na fundin këtë. Dhe janë varë copat shumë, të paktën t'i qenë ato copat që mos na bien në kokë. Tërë natën s'kemi fjetur. Megjithatë e kaluat natën në banesën tuaj apo? Vallajm shumë për jashtë. Pranë njësive bashkiake janë ngritur komisionet të cilat po verifikojnë nga afër dëmet. Qytetarët duhet të bashkëpunojnë me njësitë administrative në këtë fazë të situatës. Si është bërë dhe karan tërsovaja e kuzhinës, edhe dhoma është me krise. Pra kaluat natën zonjë? Për jashtë. Jashtë, po këtu kur u vendosët? Tani erdhën. Mëngjes. Më duket sikur që në një film, sikur po shikoj një film. Ku po ju çojnë tani zonjë? Në qendrën sociale në kombinat. Një ndër ndërtesat që u dëmtua më rënd këtu në Tiranë është Fakulteti Gjeologjik, një godinë shumë e vjetër. Pedagogët thonë se ishte fat që dje ishte e shtunë dhe ditë pushimi pasi do të ishin dëmtuar shumë njerëz. Le të ndjekim Donald Jorgonin. Gjatë gjithë natës së mbrëmshme është bërë largimi i rënojave këtu në Fakultetin e Gjeologji Minerave, rënojave të tërmetit të rënë një ditë më parë, siç shihet lart, një pjesë e murit sipërm që rrethon taracën është rrëzuar, ndërkohë pjesa tjetër e murit përbën ende rrezik konstant. Këto të dyja janë makinat që janë mbuluar nga rënojat dhe siç shihet praktikisht janë të papërdorueshme. Dje ka qenë ditë e shtunë dhe fatmirësisht në shkollë nuk ka pasur student apo pedagog. I vetmi personi pranishëm ka qenë roja i objektit. Faktin që ishte ditë e shtunë dhe pa njerëz e nënvizoi edhe pedagogu i Gjeologji Minerave Shaqir Nazaj. Fat praktikisht thënë që ishte pushim, se në ditë të zakonshme para fakultetit është e mbushur praktikisht, është pothuajse me makina, s'është vetëm fakulteti i gjeologjisë, por është një pjesë dhe magjistraturës, kështu që
Besoj që është dhe fatë, ndonjëherë fati më thënë dhe të ndihmon. Këtu jemi brenda klasave të katit parë të Fakultetit të Gjeologji Minierave, ka plasaritje muresh nga kjo anë, nga ana tjetër, ja dhe pasojat suvat e rëna nëpër karrige. Brenda në disa vende ka qarje të mureve dhe kjo është sidomos në disa kënde, thënë kjo është problematik. Ka thyrje të suvave të ndryshme, praktikisht që ka rënë pjesë e suvas, po kjo besoj që nuk është në një shqetësim, sepse praktikisht dhe fakultetit si mosh është që ki vjetër, praktikisht është që para shlirim. Pjesa tjetër, pastaj në laboratorit të ndryshme, duhet pa artë ato vitrinat e ndryshme që janë në ato kampionët e laboratorit, që një pjesë e tyre praktikisht është dëmtuar, dhe duhet pastaj që nga vetë pedagogë duhet që të zvendësojnë. Dëmet më të mëdha në Lushnjë janë shënuar në përfshatra mes banesave të dëmtuara ka nga ato që rrezikojnë shëmbjen e plotë. Lëkundjet e tërmetit pas ditën e së shtunës shkaktuan dëm dhe panik të qytetarët edhe në rrethin e Lushnjës. Të prekur janë disa banesa në Ballagat, në Ngurrës dhe në Fiershegan. Një nga më të dëmtuarat është banesa e familjes Myzeqari në fshatin Koçaj të njësisë administrative Fiershegan. Dëmet të konsiderueshme kanë pësuar muret rrethuese dhe tavanet e banesës. Familjarët shprehen se ndihen të rrezikuar, sipas tyre, në rast përsëritje të tërmetit, banesa rrezikon shëmbjen totale. Ka shkaktuar dëme. Dëme mirë, jo dëme të vogla gërvishje. Dëme hapje muresh. Tani ato gjëra duken, nuk është puna që të shtoj gjë una. Rrish aty brenda nuk rritat. Mas të tërmetit frika këtu ekziston shumë e madhe. E kupton? Dëmet ju i pat vetë. Në është mundësia shtetit ta ndihmojë se gjuna ku do rrinë. Para 2 ditë që fryte fortuna madhe këtu i dëmtoi dhe serën. Gjendja ekonomike e dobët i vështirëson riparimet e banesës, duke bërë që kjo gjendje të vazhdojë gjatë. Nga ana e pushtetit lokal, janë bërë verifikimet në çdo banesë dhe po punohet për nxjerrjen e kostove. Në spitalet e vendit mbritën 105 personat plagosur. Drejtori i Spitalit të Traumës tha për Top Channel se pjesa më e madhe pasi morën trajtim u kthye në shtëpi, ndërkohë 3 prej tyre ndodhen në gjendje më të rëndë. Shumica u aksidentuan nga paniku në momentin që u ndje tërmeti. Tërmeti së shtunës pas dite krahas dëmeve materiale shkaktoi edhe rreth 105 persona të plagosur, të cilët i morën dëmtime gjatë manovrave për të dalë nga banesat. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 74 persona, u paraqitën në Spitalin e Traumës, ndërsa pjesa tjetër e morin ndihmën mjekësore në QSUT dhe në Spitalin Rajonal të Durrësit. E 7 pacientë janë shtruar në spital, janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore dhe janë në kontrollin mjekësor të vazhdueshëm. Pritet të kemi raste të tjera të personave të plagosur. Neve ekipet e urgjencës i kemi nga dishmëri, sigurisht që presim raste të tjera, pasi nga tentativat në ikje të personave gjatë ngjarjes së dieshme mund të ketë lënduar me dëmtime të lehta që i reflektojnë ditën e sotme, kështu që ne presim që edhe mund na vijnë një numër pacientësh, por sigurisht jo i konsiderueshëm siç ndodhi dje. Kryesisht personat që kanë marrë ndihmë mjekësore, çfarë lloj dëmtimesh kanë pasur? Dëmtimet sigurisht kanë qenë me plagë kryesisht dhe të lokalizuar në pjesën e gjymtyrëve. Por që nuk janë reflektuar me dëmtime të rëndësishme të strukturave përkatëse që kalojnë në këto pjesë anatomike të organizmit. Sismologu i njohur grek Akis Çelendis thot në një intervistë për Top Channel se lëkundjet në Shqipëri do të vazhdojnë dhe ato ndërtesa që u dëmtuan nga tërmeti i dieshëm edhe mund të shemben. Ndaj ai thot se duhet bëhet kujdes për orët në vijim. Le të ndjekim Aleksandr Markun, i cili bisedoi me sismologun që ka paralajmëruar tërmetet e forta në Ballkan. Sismologu i njohur grek Akis Çelendis në një intervistë për Top Channel ka theksuar se veprimtaria sismike e orëve të fundit në Shqipëri ishte një diçka që pritej si pasojë e energjisë akumuluar prej vitesh. Si një prej sismologëve më eksperiencë në Greqi, si e gjykoni veprimtarinë sismike të dieshme në Shqipëri? Nuk më bëri përshtypje pasi në këtë zonë është përqendruar një sasi e madhe energjie, prandaj dikur do të jepte një tërmet fuqishëm. Për fat mirë ndodhi në zonën vetare dhe jo pranë Tiranës dhe kështu shpëtuam. Gjithsesi, Shqipëria ka një dinamizëm të fuqishëm sismik dhe duhet patjetër të marrë disa masa për të zvogëluar rreziqet në këto raste. Ka teknika të tilla. Siç e dini, unë jam edhe në Institutin Gjeodinamik dhe në Observatorin Kombëtar dhe do doja në një moment të shkoja në Tiranë dhe të mbaja një leksion, të flas për mundësinë e zvogëlimit të rrezikut në raste të tërmeteve të fuqishme.
Ju si e vlerësuat situatën? Do të ketë edhe tërmeta të tjera? Jo, nuk do të kemi. Besoj se ishte tërmeti kryesor, por do të kemi lëkundje të tjera. Mund të ndikoj ky tërmet për të zgjuar tërmetet të tjera në rajon? E konsideroj të vështirë këtë fakt, por do të ketë vazhdimisht lëkundje për disa kohë dhe mundet që një prej këtyre lëkundjeve të jetë edhe me efekte shkatruese, pasi nëse një shtëpi ose banesë është dëmtuar paksa dhe me një lëkundje më të lehtë mund të shembet, do kujdes të veçantë në orët e ardhshme. Emri juaj u implikua edhe te deklarata e presidentit shqiptar para disa javësh. Dhe u përpoqa sepse pata frikë panikun atëherë. U përpoqa atëherë të ndryshoj pak të thënat, pasi këto gjëra nuk thuhen. E dini shumë mirë që nuk thuhet në publik. Vlerësimet për tërmetet që mund të ndodhin nuk bëhen publike, sepse mund të shkaktosh panik dhe të shkaktosh një dëm akoma më të madh. Ju e keni përgënjeshtuar këtë gjë apo jo? Po, e përgënjeshtrova për arsye që kuptohen, sepse nuk dua që të thuhen tek populli thjesht këto gjëra. Këto bëhen të ditura vetëm tek shërbimet shtetërore. Ajo çka dua të them është fakti se dua të vi në Shqipëri, sepse edhe në të kaluarën kam pasur disa programe ulëmtuese atje dhe dua të bëj një paraqitje për teknikat bashkëkohore të zvogëlimit të riskut të tërmeteve në Shqipëri. Ndërkaq sismologët shqiptar thonë se rreziku sapo vjen dhe po ulet pas tërmetit të dieshëm. Elda Menga bisedoi sot me Recep Koçin, përgjegjësin e Departamentit të Sismologjisë në Institutin e Gjeoshkencës. Toka në Shqipëri do të vijojë të lëkundet, por për sismiologët ky është fenomen i zakonshëm pas një tërmeti të fuqishëm. Jo, alarmim nuk do të ketë, por ngjarjen e do të presim se çdo ngjarje sismike gjithmonë shkëron me pasgoditje. Që nga dije deri më sot ne thamë që janë regjistruar deri tani 340 ngjarje, kështu që do vazhdoj kjo ecori. Ne shpresojmë që trendi i magnitudës të vijë duke u reduktuar ndonjëherë dhe mund të ketë një impuls. Pas tërmetit të së shtunës pasdite janë shënuar qindra posgoditje, por në mesnatë dhe në mëngjes janë ndjerë më shumë. Me magnitudë rreth 4.9. Të gjitha ngjarjet e tjera pastaj që janë regjistruar janë nën magnitudën 4.9, ku numri më të madh janë ngjarjet me magnitudë 9.3. Mund të themi që rreziku ka kaluar tashmë? Po, me trendin e treguar të tyre pasgoditjeve tregon që rreziku po vjen duke u zvogëluar. Jo nga numri i tërmeteve, por nga fuqia që ato kanë shfaqur, ka qenë shumë e reduktuar se sa ngjarjet e ditës së dieshme. Ish komisioneri i zgjerimit Johannes Han reagoi shumë shpejt në Twitter pas tërmetit të fuqishëm të regjistruar në Shqipëri. Ai u shpreh shqetësuar për serinë e lëkundjeve të fuqishme që tronditën vendin ton, duke shkaktuar të plagosur dhe dëme serioze për infrastrukturën. BE-ja shkroi ai ofroi me njëherë asistencë përmes mekanizmit të mbrojtjes civile. I shpejt që dhe reagimi mbështetës i Prishtinës. Kryeministri në largim Ramush Haradinaj shkroi në Facebook se qeveria kosovare do të ndihmojë Shqipërinë financiarisht për të minimizuar dëmet. Edhe shtetet qinj si Italia dhe Greqia u shprehen të gatshme të vinë në ndihmë Shqipërisë në këtë moment të vështirë. Ministria e Jashtme e Greqisë përmes Twitterit përcolli mbështetjen dhe solidaritetin e saj me popullin shqiptar, ndërsa burime diplomatike flasin për gatishmërinë e palës greke për ndihmuar autoritetet shqiptare në përballimin e pasojave. Konkrete ishte edhe oferta italiane. Mësohet se drejtuesit e dy bashkive në rajonin e Marçës kanë kontaktuar me specialistë emergjencave civile të Bashkisë Tiranës, duke ofruar ndihmën e tyre për gjithë personat që u prekën nga lëkundjet e dieshme. Ekspertët thonë se në rastet e tërmeteve me magnitudë mbi 5 ball, mundësia e pasgoditjeve është 99%. Lëkundjet janë me intensitet më të ulët, por rrezikshmëria mbetet. I rëndësishëm është reagimi i njerëzve gjatë dhe pas tërmetit, si futja poshtë një tavoline apo mobiljeve që nuk ka rrezik të rrëzohet gjë mbi të. Në rastin e një tërmeti është i kuptueshëm panikut e njerëzit. Këta të fundit është e rëndësishme të dinë se aktiviteti sismik veçanërisht me magnitudë mbi 5 ball në 99% të rasteve shoqërohet me pasgoditje. Tërmeti në Itali më 24 gush 2016 me magnitudë 6.2 të shkallës Richter u shoqërua pas 10 minutash me një tjetër tërmet me magnitudë 4.2 dhe pas 20 minutash me lëkundje toke 5.2 të shkallës Richter. Ekspertët shprehen se kjo do të thotë se edhe pasgoditjet janë në të shumtat e rasteve po aq të rrezikshme sa tërmeti i parë, por që vijnë duke ulur intensitetin e tyre. Sipas ekspertëve, gjatë një tërmeti, si fillim duhet ruajtur qetësia, të uleni menjëherë në dysheme duke mbledhur duart dhe krahët përpara se tërmeti t'ju rrëzojë, duke ulur poshtë një tavoline apo mobilje që nuk mund të rrëzohet mbi ty. Kur nisin lëkundjet, nuk duhet lëvizni nga një radhon në tjetrën, por të dilni me kujdes nga banesa pas tërmetit.
Zona e Bregdetit shqiptar, ajo Leskovik, Korç, Pogradec dhe zona e Lushnjës, Peshkopia, janë më të rrezikuarat nga tërmetet në Shqipëri. Sismologu Ervin Kasaj, pas lëkundjeve të tokës një ditë më parë, analizon se në vendin tonë gjithsesi nuk është përjetuar një tërmet i madh, pasi fundit i këtyre përmasave ka ndodhur në 15 prill të 1979 në Shkodër. Sismologu shqiptar në Leipzig të Gjermanisë Ervin Kasaj thot në një analizë se në shkallë botërore Shqipëria zë vendin e 43 për rrezikshmëri nga tërmetet. Në hartën globale të rrezikut Shqipëria ndodhet në zonën e kuqe, duke klasifikuar në mesin e vendeve me risk më të lartë nga tërmetet. Nga dëshmitë që zotrohen deri më sot rezulton se prej shekullit të dytë para Krishtit deri në ditët tona Shqipëria është goditur prej 55 tërmetesh të fortë me intensitet deri në 8 ball. Sipas sismologut Kasaj, ekspertët kanë përgatitur hartat sismike duke evidentuar zonat më të rrezikshme të tërmeteve, e për treguar ekspertëve të ndërtimit se duhen marrë masa konstruktive për bërjen ballë të këtyre fenomeneve natyrore. Shqipëria bën pjesë në brezin alpino-mesdhetar. Zonat më të rrezikuara janë pikë së pari ajo e Bregdetit. Zona e dytë që paraqet rrezikshmëri është zona e Leskovik, Korç, Pogradec, ndërsa zona e tretë mbahet si ajo e Lushnjë, Elbasan, Peshkopi. Një shpërndarje e tillë duket se ka të bëjë me ndërtimin gjeologjik dhe tektonik të territorit tonë. Sipas vlerësimeve, me probabilitet 75%, Shqipëria preket çdo vit nga një tërmet me magnitudë jo më të lartë se 4.7 ball. Një herë në 50 vjet nga një tërmet me magnitudë jo më të madhe se 6.1 dhe një herë në 100 vjet nga një tërmet me magnitudë jo më të lartë se 6.4 ball. Ndër zonat më të ekspozuara nga tërmetet është Bregdeti, Lezhë, Ulqin. Shumë njerëz në Shqipëri nuk e kanë përjetuar një tërmet të madh pasi fundit i këtyre përmasave ka ndodhur më 15 prill 1979 në Shkodër, shprehet sismologu Kasaj. Por cilat kanë qenë tërmetet më të forta që kanë goditur Shqipërinë ndër vite? Le të ndjekim kronikën. Tërmeti që tronditi një ditë më parë vendin tonë duke prekur sidomos qytetin bregdetar të Durrësit, ku regjistrua dhe epiqendra e tij, si dhe Tiranën, konsiderohet më i fuqishmi në 30 vjet. Tërmetet e një force shkatrimtare nga ato që kanë rënuar zona të tëra në përbot duke shkaktuar me mijëra viktima, e kanë kursyer përgjithsisht Shqipërinë. Megjithatë, edhe ne kemi pasur pjesën tonë të tërmeteve të fuqishme, historia e të cilëve nis që në 1851-shin. Të dhënat e asaj kohe tregojnë se pati 400 të vdekur, shumë të plagosur dhe dëme të mëdha materiale. 4 vjet pas goditjes vrastare, lëkundjet e dhunshme të tokës tronditën Shkodrën dhe rrethinat e qytetit verior. Nga ajo kohë, 6 tërmetet e egra do të preknin vendin tonë deri në 1979, kur u regjistrua tërmeti që ka mbetur i rrënjosur fort në kujtesën e atyre që e përjetuan. 15 prillin e atij viti, një tërmet gati 8 ballësh ra në Shkodër, duke shkaktuar numrin më të madh të viktimave që prej 1851-shit. 40 persona humbën jetën atje dhe në Lezhë, ndërsa u dëmtuan mbi 17.000 godina. Ai 1979 u konsiderua si një ndër tërmetet më të fuqishme që ishin regjistruar shekullin që shkoi në rajonin e Ballkanit. Lëkundjet e tij u ndjen në të gjithë territorin e vendit, si dhe në Jugosllavi, Greqinë Veriore, Bullgari, në Itali, në Austri dhe në Gjermaninë Jugore. Goditja u shoqërua edhe me shumë pas lëkundje të tjera. Që prej atëherë pati edhe një tërmet më të lehtë dhe pa viktima në vitin 1988, i ndjer kryesisht në Arban dhe Petrel, ndërsa më i fundit, pas një periudhe të gjatë qetësie, u shënua qershorin e këtij viti, kur lëkundjet e forta të tokës tronditën fshatin Floq të Korçës, duke shkaktuar disa të lënduar e duke i kthyer një pjesë të banesave atje në të pabanueshme. Frika ka mbërthyer edhe fqinjët tanë. Stambolli ndërkaq është qyteti më i madh në Turqi, ku jetojnë 15 milion banor dhe ekspertët thonë se frika e një tërmeti është shumë e madhe. Frika e një tërmeti është e madhe në Stamboll. Për ekspertët nuk shtrohet pyetja nëse një tërmet shkatrimtar do ta godasë qytetin më të madh të Turqisë, por se kur do të ndodhë kjo. Dhe Stambolli me 15 milion banor, siç thonë ata, nuk do të jetë gati për një goditje të tillë. 17 gushtin e vitit 1999, një tërmet i magnitudës 7.4 goditi rajonin e Marmaras për 45 sekonda. Mbi 18.000 njerëz u vranë, 50.000 u plagosën e 300.000 mbetën të pastre. Tërmeti i Izmitit dhe ai që e pasoi 3 muaj më vonë në qytetin e Dusqes, ku vdiqën rreth 900 vet, nxorën në pa një problem që duket se e mundon ende Turqinë: standardin e ulët të ndërtimeve dhe përgatitjen e dobët të ekipeve të emergjencës. Rregullat janë bërë më të ashpra që prej atëherë është krijuar dhe një organizëm për reagimin ndaj fatkeqësive natyrore, AFAD. E megjithatë, 20 vjet pas tërmetit të Marmaras,
Kritikët thonë se përgatitjet për një goditje të fuqishme të së njëjtës natyrë janë krejtësisht të papërshtatshme. Marko Bonov, sismolog në qendrën gjermane kërkimore të gjeoshkencës në Potsdam, shprehet se shanset që një tërmet i fuqishëm të godas nën shtratin e detit të Marmaras pranë brigjeve të Stambollit janë shumë të mëdha. Ka rreth 1.6 milion ndërtesa në Stambol, gati gjysma e të cilave janë ndërtuar në mënyrë të palishme dhe nuk janë nështruar shërbimeve të nevojshme të mirëmbajtjes. Sipas parashikimeve të AFAD-it, një tërmet i fuqishëm në këtë qytet do të merrte 30.000 jetë njerëzish dhe do të linte pas 2.6 milion të pastre. Ishte gjithçka për këtë edicion informativ. Ju falenderoj që na ndoqët. Mirupafshim.